Përshëndetje, ky është një okazion që nesër nuk do të jetë më. Jemi përballë Azës në Transballkanike dhe ofrojmë për shitje katin e katërt të kësaj godine, e cila ka sipërfaqe 31.5 metra katror. Godina ofron parkim të garantuar banorët, i cili është me tra dhe vetëm banorët kanë akses në të. Kjo është hyrja e godinës dhe kjo është hyrja e apartamentit. Aktualisht apartamenti është i ndarë, të themi në dy ambiente, kjo është kuzhina dhe ky është një ambient open space, i cili mund të organizohet në mënyra të ndryshme dhe ky apartament ofron dhe mundësinë e ndarjes në 3 apo 4 apartamente dhe është lehtësisht i mundshëm për shkak se se ka dritare nga të dyja krahët. Kjo është një dhomë gjumi. Apartamenti ka një ballkon i cili e përshkon në dy faqe të tija, nga pjesa perëndimore dhe nga pjesa jugore. Kjo është pamja e rrugës transballkanike. Ndërkohë kalojmë tek pjesa tjetër e apartamentit. Kjo është pjesa tjetër e apartamentit ku është organizuar në dy dhoma tualet dhe depo dhe ka një verandë të madhe me sipërfaqe 58 metra katror. Apartamenti vjen me një çmim fantastik vetëm 950 euro për metër katror dhe është me dokumentacion të rregullt hipotekor. Kjo është veranda fantastike e apartamentit, e cila është orientuar nga jugu. Apartamenti është një mundësi ideale për ata të cilët kërkojnë të bëjnë një investim dhe dhe gjithashtu personi që mund të blejë këtë apartament mund të ketë akses të lartë tek pjesa e tarracës, mund të ndahet edhe në dhoma hoteli, mund të ndahet në katër apartamente, 2 2 plus 1 dhe 2 1 plus 1. Në sheshpushimin e shkallëve është planifikuar të vendoset dhe ashensori. Për më tepër informacion apo vizitë në pronë, më kontaktoni. Faleminderit.